Me rastin e 70 vjetorit të lindjes së shkrimtarit Zejnullah Rahmani në bibliotekën komtare Pjetër Bogdani u bë dhe promovimi i dy veprave më të reja të autorit Zejnullah Rahmani, Djemtë e Ballofcit dhe Deti i Zi. Akademik Zejnullah Rahmani është një romancier i letrave shqipe, mjeshtër i prozës së shkurtër, tregimit, novelës dhe miniaturës letrare, të cilat autori i ka shkruar përgjatë dy dekadave të fundit. Me rrëfimet e tyre lidhur me krimtarin 50 vjeçare të akademik Zejnullah Rahmanit u paraqitën studiues, akademike profesor si Ali Aliu, Sabri Hamiti, Nusret Krasniqi, Kujtim Rahmani, Meliza Krasniqi, Avdi Visoka e Javid Beqiri. Zejnullah Rahmani është krimtar i ndryshëm nga të tjerët. Dhe thash një fjali që nuk thot asgjë në të vërtet. Të gjithë janë të ndryshëm, nën kupolën madhore të letërsisë. Autori tani më 70 vjeçar, akademik Zejnullah Rahmani e rrëfeu përvojën e kaluar dhe të tashmën për të lejuar lexuesin tani më të marrë jetë nga jeta e personazhit, të cilin nuk e braktis edhe pasi i shkruan tregimet. Tash që i kam 70 vjet, kur e kthej kokën mbrapa me pa jetën e kalume, pak a shumë ashtu si e shikon një shkrimtar një histori cilin ka me shkrua, me dashuni edhe kur ashtë e keqe, edhe e rand, me distancë edhe kur ashtë emocionale dhe e rëndësishme, mund të them disa gjana të jeshta që kanë luajt një rol të madhë në formimin tim letrar. Zejnullah Rahmani është ndër autorët kryesor të romanit shqiptar të viteve 70 në Kosovë. Disa nga romanet e tij janë Zanoret e Humbura, Udhtimi i një pik ujë, Sheshi i Unazës e vepra të tjera letrare e arsimore.